Endrat, jam për 10. Që 10-in? Shka, mirë populli. Ti me për 10 tek, nuk të jap. Ti me për 5 tek, ja jap. Ty të jap, me 10 tek, ti jo, te përzoj hik. A me veshë të në tendrë të kënë. Na mi për bot, e s'njës 50 do. Pse? U jem vale, ti jem vale. S'me me këtë bodhi që ajdotet, nuk me shme ajdotet. Ti keqen. Pashtë tja për të vjetër me liqë. Kush është me i forti, do fitoj tendrin. Kush është me i vogli, me i dopti, smergje. Vetëm shkruan letrat, firmos diku, paguan do një tarif, taks, qarë është, kur vjen fundi e mera i që s'ka bërë asgjë. Është përcaktuar para se të bëhet tendri, kush da marrë. Në bisi, me pagesën në bisi, dire të mbërë bujë.